shkruan së Gol Pepushaj. Sasha Kryemadhit i sekuestrohet vila luksoze me 11 banjo në gjithë Lalzit. Hetimi nisi për pasuritë e Sasha Kryemadhit dhe sot që ka përfunduar do të konfiskohen të gjithë milionerët në gjithë Lalzit, Kodrën e Diellit, Surrel. Bregdetin e Adriatikut e Jonit e kudo pronatona janë grabitur nga banditët e pushtetit 34 vjeçar. Macia e Monikës, edhe pse nuk është thirrur në SPAK, është më e rrezikuara e familjes së famshme mafioze, pasi Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi, por edhe qeveritar, politikan, trafikant, gazetar, diplomat, prokuror, hetues dhe vrasës me pagesë do të mbajnë ca vila, hotele e motele, biznese e para, pasi nuk kanë gabuar kurr kundër njëri tjetrit dhe gjithmonë janë pastruar kafshët e vogla të fshatit. Sasha gaboi vet, kërkoi të drejtat e kafshëve mes njerëzve naiv. Pra sot që SPAK-u po konfiskon ca pasuri, se Amerika ka investiguar kudo në këtë fshat të vogël, let miaulli sa të pëlqas, pasi Sasha kishte shitur mend në një emision televiziv me vilën luksoze në gjithë Lalzit dhe kishte ngritur zërin që gjithë fisi i saj kishte vila dhe jetë garantuar si ajo. Sot që lufta e SPAK-ut është me peshqit, gomarët, me krimin e gabimeve, gabimet e gjaçkës, beqajt, krifësës se cili do nuk i kre bishtin bablokut, Sasha e Monikës është kapur në banjo numër 10 si shfrytëzuese e posteve, të Monika Kryemadhit dhe Ilir Metës. U zu në krim Sasha, pasi çifti çatall shumë pasuri i ka mbuluar me gjethe fiku tek shalet e kafshëve që as flasin as janë pjesë e familjes biologjike. Sasha po ka lapur, macja e Monikës ka botuar shkrime publicitare në mediat kombëtare, fotografi e video me ish-presidentin dhe ish-zonjën e parë të Republikës, duke shijuar jetë luksi sa arriti të kërleshë dhe vetullat e ambasadores Syri Kim që me zor siguronte bar diplomatik për kafshët e Sali Berishës. Varfria ekstreme legjitimon ekstrakte eksplozive. Ka shpërthyer lëngu i lëngatës se SPAK-u nuk e ndihmon dot Sashën më shumë se t'i heq nga dosja nenin e dekriminalizimit për lidhjet ngushta me persona nën hetim nga korrupsioni e deri tek vrasjet. Pastaj pyesni ju pse Altin Dumani fshin nga dosjet emrat e Olsi dhe Edi Ramës, Angjëlla Gaçit e agallarëve të fshatit ton. Me mbulesa mbi mitraloz po lundron ende mbi ujë lundra e shpuar e Monikës që vetëm shpresë ka sa do mund ta mbrojë Edi Rama. Mona ka lëshuar gojën deri në nuk e ruan pra skënd, sa ka bër kapse dhe SPAK-un që belbzon sa herë Mona dhe Iliri i akuzojnë edhe ata për vila, takime me Charles McGonigal dhe strukturat krimit. Kur betohet se pasuritë e saj kudo në Shqipëri, Maltëzi, Kroaci, Kipro, San Marino, Angli nuk janë të sajat, pse të mos kërkojnë edhe Sasha dhe Saliu më shumë të drejta për kafshët e fshatit ton? Po pse sekuestrohet Sasha e para? Sepse telefonin e Sashës e kanë përdorur shumë bandit deri tek Bejtë Xhiu Beskallaku, sepse gjithë emrat e mëdhenj të mafias, mamave e gjysheve të vdekura milionere nuk kanë lidhje vetëm me Monikën dhe Ilirin, por me katër klanet mafioze dhe 20 familje kriminale. Çdo bisedë e regjistruar dhe hetuar nga shërbimet e huaja në aplikacionet Sky dhe Encro është bërë nga celulari i Sashës dhe kaq mund bëj SPAK-u të sekuestrojë vilën me 11 banjo, pishina e Palma. Deri sot kaq, por edhe nëse ato që nuk dihen do të rondisin opinionin publik me ca arrestime VIP, ato që dihen janë se SPAK-u i ka vënë fjongët kuqe vilës së Sasha Kryemadhit në gjithë Lalzit. Shans që Sasha nuk flet si Arben Ahmetaj, pasi do të jepte intervista për AI3, se është komshi me Olsi Ramën, Baton Axhiun, Arben Krajën dhe gjithë kreshnikët e kreshtave që suferina e drejtësisë nuk u ha shpupurish leht leshrat e pasurive prallore, sot që prallën e kanë mësuar edhe kalamajt.